Përshëndetje të dashur nxënës Si ju premtova dhe në video në parë, jemi në kursin online të matematikës bazë, pra që përfshin matematikën dhe konceptet matematikore në klasën 6-7-8 dhe të 9 duke përfshirë dhe ushtrimet të cilat me probabilitet e lartë bie në provimet e lirimit. Për shdo informacion, apo video në këtë kanal, me afton të bëni subscribe në emrin Alketa Bajrami, për kujdesi lutëtem, kini vëmendi që të bëni dhe një, uh, një uh, klikimin të njoftimi që të vinë njoftimet nga kë kanal. Pse, kam nduar që për shdo dit të takojmë në ora 4 uh, shpresoj në live stream dhe më pas video që unë uh, do të hejtë në kone lirë, mund të mund të vinë në përmjet njoftimi. Për sot, uh, për sot kam logaritur uh, uh, të kemi veprimet me thyesa, pse duke marrë shkas që uh, gjatë uh, kursit online do të përsërisim shpesh uh, si veprimet me numra në zbritje britje shumë pjestim, apo fuqit uh, që dhe marim më vonë, uh, duhet të kemi parasysh që janë. Uh, vështirësia me madhe eksiston të këveprimet me thyë e sa zbritja e tyre, shumëzimi dhe pjestimi, duke patur parasysh ligjet, dhe ne do t'i përsërisim bashkarisht, por dhe do i zbatojmë ato në problemet të, të ndryshme zbatimi. Konkretisht, në shembulin e parë, pra ushtrimin e parë për analizë, unë ka marrë nga botimet pegi, ka marrë krasi një ushtrim që përmban në vetë vetë e krasimin e thyesave dhe është ushtrimi nëmër 10, faqa 13. Krasun numrat, 2 5 të të një me 3 të 4 të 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 kemi 2 5 të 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 që është një zier, numër i përzier, numër thyesor dhe numër i plot, po ashtu dhe 3 të 4 të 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 duhet të këthim një një thues se cili numër të përzirë dhe logjike që do të përdorim është kjo njëja e një zetës do të konvertohet në shumëzim dhe më pas do të konsiderojmë si shumëzim të dy thuesave. Për fundimet e njëzira do t'i krahasojmë. Duke krahasuar për fundimet e njëzira, ne mund, mund të themi që kemi krahasuar numrat e kërkuar. Edhe në pashtu do të veprojmë dhe ke një të e 5 të 3 mëdjeta me një të shtatën e 12 të 0,4, po këtu e 12 presi 0,4, po këtu ka një problem, kemi një numër e, i cili është numër dhjetor, për këtë do të ndjekim një logik tjetar, qëfar do i kthejmë të dyja thuesat me mërues të njëjt dhe më pas do të, të bëjmë krasimin e tyre. Pse? Se në rastin e parë, po të marim rastin e parë, 2 të 5 të 20 një që është 2 të 5 tatë shumëzim për një zetë, ne kemi të drejtë të thjeshtojmë një zetën me 5, dhe në vend të një zetës do të vendosim 4, kujdes pozicionin si vendosim 4, si 2 her 4, pse një zetë a me 5, dhe përfundimi del 4 në vend të një zetës, kujdes vendodhjen 2 her 4 jep 8, pra 2 të 5 tatë një zetës na doli 8. Po kështu, logikojmë 3 të 4 të 32 shit, 3 të 4 herë 32, thjeshtojmë 32 shi me 4 që je 8, dhe do të kemi 3 herë 8 baras me 24. Me të drejtë duke që nëse, te i me e vogull se 24, them që numri par 2 të 5 të 20 e është me i vogull se 3 të 4 të 32 shit. Përdorim të një të logikë për pjesën e parë, të është të bës. Një tretë e 5 presje 13. është një tretë a shumëzim për 5 presje 13. Kujdes, ku shumëzojnë të thuesa, numëruesim me numëruesin. 5 presje 13 shumëzim për një. Pjestim për 3. Që shkurë të themi 5 presje 13, pjestim për 3. Qëpër ndodhë këtu? Këtu ndodhë që ose do të pjestoni, në formë gjatë një numër djetor, ose forma tjetër që unë ju sugjeroj është, e cni dhe me thjuesën e dytë një të 04, me të një të logikë, deri sa të shprejni si numër nga numër i përzirë si numër thjuesar, dhe qfarë, dhe do të arini në të njëtim përfundim një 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 12 04, 5, 7, më pasë, Me të tyja thyesat, vendosë një emërruesin e përbashkët, rruga e shkurëtër, që unë ju sugjeroj është, kërë emërrueset janë të ndryshëm. 5 presje 13 do të shumëzojt me 7, dhe 12 presje 04 do të shumëzojt me 3, pse se që emë plotës. Që do të thotë, emërruesin përbashkët i 3 dhe 7 është 21 shi dhe plot i si për katës vendoset në pjesën e numëruesit, esit. Shikoj një lartë, atër e pres, 5 presje 3 mëdhjet, her, 21 pjesë tim për 3, 7, 12 presje 0, 4, her, 21 pjesë tim për 7, 3. Qëfar ka ndodhur? Këtu sugjërimi që unë dhe këshilla që dua t'u japë, është me qënë se kemi numër të përzirë, më fa një numër 10 o lartë, unë, shumëzoj me prafërsi dhe them 5 her 17 më me prafërsi 35 për 21, po ashtu dhe të ke dytat, të thyëse dytë, me prafërsi 12, 10, her 3, për 10, 36, për mbi Me këtë argument, unë them që 35 për mbinjës të një është me vogël se 36 për mbinjës të pra ndaj me të drejtë them që një trejta e 5 për si 13 është me vogël se një e 7 e 12 për si 04. Pra, ju lutem zënës, duhet të keni parasysh parasyshqa. Në qovë se nuk kemi më mundësi si thjeshtimi për thyesat, ju lutem dish një rrugën e mërruesi të përbashkët, e mëruesi të përbashkët, kujdesë, dhe plotësin që ndodhë në numërues. Hapi, elementi kryesor tjetër që unë mundë ju sugjeroja është, kur jemi në 5, 13, 7, mundë uni të, përra, të bëni përafërsisht, pra, pra 5, 13, përra 5, 7, 35, dhe mos aroni që nuk mund të shprejnë barezim, po vlerë të përafërt kjo përsa i përket krasimit të këtyre numrave. Kalojmë të ushtrimi tjetër që kam logaritur për sot. Ushtrimi tjetër në këtë video mësimore është marë ushtrimi 14 në faqen 13 dhe thuet i e përnë thuesat 4 të 7 dhe zinjët të dytën. Për këtë dy thuesa, ne kemi dy kërkesa. Sa më e madhe është ty e saj par nga e dyta. Dhe, sa herë më e madhe është ty e saj par nga e dyta. Kujtesi lutem, kur themi sa më e madhe. Kur themi sa më e madhe, kemi parasysh veprimin e në krasimi, të krasimi kemi mbledhje. Dakor? akord? Pra, ne na duhet të zbresim nga thyesaj parë, thyesën e, par, e dytë për të parë sa më e madhe është ty e sa e parë nga e dyta. Kurse në rastin, kurse mi, sa herë më e madhe, herë do të thotë dhe primi i shumë fisht, i shumë simit, që do të thotë si do të gjej kryve primi në anasjat si që i bje pjesë Pra, kur themi sa herë më e madhe është ty e sa e parë nga e dyta, unë përdorë, Pjestimin e thujesës e parë me të dyton për të parë sa është ky herës që do të thot, sa është, sa, sa herë më e madhe është thyesa e parë nga e dyta. Marim të parën, zbërisim nga thyesa e parë, thyesën e dytë. Shdo të thot, nga thyesa e parë zbërisim thyesën e dytë, e më rruesi për bashkës, mi 7 dhe 2, është 14. 14 pjesë për 7, 2, Herë 4, 2. U, u plotësua thyesa e parë, minus 14 pjesë tim për 2, 7 her një, shtat, u plotësua dhe e dytë duke kryer veprimet, me shënë se kemi thyrësat me të njëti në mëru e stanis, bresim në mëru 8 minus 7, 1, 1, 14. Atëherë, që farë themi që e parë është 1, 14 më e madhe se e dytë. Kalim në rastin e dytë, kur themi sa her me madhe, si në thashë, Përdorin pjesëtimin, pjesëtojmë të e parë me të dytën, atër 4 të shtatat pjesëtim për një dytat. Kujtojmë bashkarisht të pjesëtojmë të thuesa, do të thotë, të shumëzosh të e parë me të anasielën e thuesës e dytë, që do të thotë 4 të shtatat. Herë, më fani se kam shnuar gabim. Pra duke e koriquar, 4 të shtatat, herë 2 për mbinja. 4 her 2, si shumëzojnë 2 thuesa, numërues me numërues, e mërues me mërues, 4 her 2, 8, 7 her 1, 7, 8 7 atë, pra mund të themi që thuesa i parë është 8 7 të atë her më e madhe se thuesa i dytë. Tani, si do të japim përgjigjen, në kjo shumë e rëndësishme, kujde. Pra, për të njën me përgjigjeve, shikojmë të këpjëtja sa më e madhe është thuesa i parë nga i 2 ta? ne shprehemi për fundimin që na doli 1 e 14-ta. Pra kemi 1 e 14-ta herë më e madhe është thyesa e parë nga e dyta, që mund ta shprehim 4 të 7 të është barabart një e barabartë me 1 e 2-të plus 1 e 14-ta, pse se themi më e madhe. Ne po në rastin e dytë është sa herë më e madhe, kur themi herë, a kemi të bëjmë me shumësim, që do të thotë, 4 e 7-ta, e parë është e barabartë, sa 1 e 2-ta, e 2 herë 8 e 7 pasi është 8 e 7 herë më e madhe. Pse? Se kemi të bëjmë me të këfjalshin herë më e madhe. Të dashur në zënës, kjo ishte gjithë shka që unë kisha përgatitur përsa i përket një përmbledhje në veprimet me thyesa, takojimi në videon tjetër në kursin online dhe shpresoj që të jemi në live stream të, të, në, të ke mundësi të përgjyshem të gjitha pjoteve dhe pëqartësive të ajtë. Dhe atërre, nga unë Alketa Bajrami, mirë pafshim.